Vepra penale që kanë kryer 8 djemë që abuzuan me vajzën e mitur në Kavaj është një nga veprat më të rënda të kodit penal shqiptar. Sipas gjykatës, 8 adoleshentët akuzohen për veprën e parashikuar nga paragrafi i dytë i nenit 100 të kodit penal. Në këtë nen të cituar nga prokurori dhe gjykata e Durrësit, për rastin e abuzimit me 14 vjeçaren, thuhet tekstualisht se kur marrëdhënia seksuale ose homoseksuale kryhet në bashkëpunim më shumë se një herë ose me dhunë, ose kur janë shkaktuar fëmijës së dëmtuar pasojat të rënda, për shëndetin dënohet me burgim jo më pak se 25 vjet. Por avokati Sajmir Visha sqaron për Ora News se personat e dyshuar për këtë rast përfitojnë uljen e gjysmës së dënimit për shkak të moshës së mitur. Por i mitri gjithmonë ka gjysmën e dënimit që parashikon për një të rritur. Kjo dhe me garanci që jep kodi për drejtësisë mitur pavarësisht veprës penale e cila është e rrezikshme apo jo, por kjo do të provohet gjatë hetimit apo gjykimit, për aq kohë sa nuk kemi një vendim të formës për ata do prezumohen pafajshëm. Avokati thekson se sipas ligjit të ri për të miturit që kryejnë krime, ata nuk janë më as të pandehur, por konsiderohen vetëm si persona në konflikt me ligjin. Nuk konsiderohen më të pandehur. Nuk janë më persona në hetim, por janë persona në konflikt me ligjin. Nëse ti të dyshuarit kërkojnë gjykim të shkurtuar, ata përfitojnë uljen e 1/3 nga dënimi prej 12.5 vitesh.